Kalojmë të kujorët të cilët o ka ardhur Plutoni, situata ose mendimi apo ajo që dominon në mendimet ëndrat projektimin, është pjesa e ekonomisë. Dhe në fakt në marrja e pushtetit ekonomik në dorë. Dhe në fakt bashkimi i Mërkurit dhe Jupiterit tek Dashi bën para punës si lajme në lidhje me ekonominë, e dyta si lajme në lidhje me zgjerimin social apo kontakte sociale, gjithashtu ndihmon në përgjithësi këmbimet, si detyrime, si shpërblime. Pra ka një këmbim më të thjeshtë apo më të lehtësuar ekonomik. Ndërsa për sa i përket kujdesit, duke qenë që Venusi dhe Urani sjell të papritura në familje, do të duhen të jenë pak të kujdesshëm apo të dëgjojnë përpara se sa të reagojnë. Pra, jo në dëgjimin e parë të reagojnë, sepse kjo mund të sjellë shpërthime të vogla apo të mëdha në varësi të karakterit të gjithë secilit në familjet e tyre. Kështu që të dëgjojnë, pastaj të reagojnë dhe të gjykojnë apo të veprojnë. Kalojmë ditë tek Peshqit, Saturni dhe Neptuni, siç e thash, fantazia nuk është pika më fort e peshqve në këtë periudhë, dhe pse e dëshirojnë shumë, e dashurojnë shumë dhe mburen për atë fantazi ose e shfrytëzojnë në një formë apo në një formë tjetër. Megjithatë, do të duhet të shfrytëzojnë këtë javë ashtu sikur se përvigjëreshën që duhet të shijojë dashurinë. Edhe Peshqit, pavarësisht datës së tyre të lindjes, është një periudhë shumë e mirë për të shijuar dashurinë. Duket sikur të lidhurit që përkasin shenjës së peshqve kanë javën që çfarë kërkojnë e marrin nga partneri, kështu që apo partnerja, kështu që çfarë duan ta vendosin prioritet dhe ta shprehin shpesh të lidhur. Domethënë që janë në lidhje. Pra, duhet të jesh peshq i lidhur. Jo gjithë peshqit. Jo gjithë peshqit. Peshqit e lidhur e kanë këtë gjë, këtë të mirë. Ndërsa për sa i përket bashkimit të Mërkurit dhe Jupiterit, pavarësisht humorit të ditëve të para të javës që është ndikohet nga hënat e binjakut, duket sikur pozitiviteti dhe optimizmi do të ngjyrosë çdo mendim dhe veprim. Është bashkim shumë i bukur në fakt dhe nëse kanë, pas sepse me zorë pres të Mërkurit. Po prapoj, po si shtyra. Me zorë po pres dhe vet. Po kam gjithë ato gjëra për të bërë, kështu që më zë pres që ti vendos në agjendë. Kështu që e Mërkura do të shënoj, do të mund të sjellë dhe gjëra të mira që i presin prej kohësh, por kam kjo është dhe kjo është për ata që janë të lidhur si fazë.